Lidhja me Adisin, duket se e ka bërë fifin shumë të lumtur. Qifti tashmë e ka bërë lidhjen publike dhe shihen gjithkohës në shoqërinë njëri tjetrit, duke mos munguar edhe postimet e shumta në rrjetet sociale. Me postimin e fundit, qifti ka surprizuar ndjekësit me deklaratën. Të dy fotot kush faqen të përqafuar e kanë shoqëruar me fjalët: mami dhe babi. Kaç ka mjaftuar që të nisin me njëherë spekulimet se Fifi mund të jetë në pritje të ëmbël.